Të nderuar miq, përshëndetje. Takohemi së bashku në emisionin në fokus. Sot do të flasim për adoleshencën. Është një moment shumë i rëndësishëm tek të rinjt, një fazë në cilën njëri kalon drejt pjekurisë më pas, dhe ne për ta kuptuar më tepër këtë fazë, për të trajtuar disa koncepte të rëndësishme, për të kuptuar adoleshencin, fazën e tij, do të flasim sot me Hoxhën e nderuar Vladimir Kera. Mirë se erdhën në studio. Mirë se jeta. Faleminderit për ftesën. Atëherë do doja që ta fillonim duke e trajtuar adoleshencën si një koncept. Pra, çfarë është adoleshenca si koncept? Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit, mëshiruesit, mëshirbërësit. Së faleminderit për ftesën. E lutem Zotin që t'ju jap sukses. Së dyti, mund të përgjigjoj për temën për faktin se është e rëndësishme, jo vetëm për aktualitetin ku jetojmë, por është e rëndësishme ndoshta për çdo lloj njeriu në çdo lloj faze. Si për adoleshentin vetvete për të kuptuar fazën e tij, si për të rritur për të kuptuar adoleshentin vetvete, mënyrën si sillet dhe ç'është kjo fazë e rëndësishme e jetës. Adoleshenca vetvete, kur e kam përshkruar atë, e kam përshkruar si një fazë të cilën konceptualisht njeriu predispozohet që kur gjykon mbi fenomenet, ose mbi ngjarjet, ose për të kuptuar fenomenet dhe ngjarjet, predispozencën e qasjes e ka emocionale mbi atë logjike. Që do thotë, kjo është një fazë në të cilin njeriu priret ose fuqinë më të fortë të shfaqjes së çdo gjëje e ka nga ana emocionale. Mënyrën si flet, mënyrën si gjykon, mënyrën si vepron, imponohen ndjenjat dhe euforia emocionale, është zhvillimi biologjik, është zhvillimi i hormoneve të trupit, se pson një transformim të madh, kalon nga fëmijëria ose nga adoleshenca, pra para adoleshenca drejt adoleshencës, pson dhe trupi një lloj transformimi fizik, dhe zhvillimi i hormoneve prodhon emocione të larta tek njeriu. Dhe kështu që një farë lloj forme e determinon, nëse mund ta përdorim, që njeriu e shtyn fuqishëm që gjykimi, mënyra se si qaset gjërave, i qaset emocionalisht. Dhe emocioni ka i parim. Parimi është tani këtu. Pra, nuk është që prit më vonë, ose të shikojmë që si është çështja, bëhet apo nuk bëhet, është e duhur as është e duhur, a është e dobishme as është e dobishme. Emocioni ka një parim, sepse emocioni është zëri i instiktit në trupin e njeriut. Instinkti shpërthen nëpërmjet emocioneve. Sa më shpejt. Dhe kur instinkti flet nëpërmjet emocioneve dhe jep dhe simptoma në trup. Për shembull, instinkti që kemi nëpër të ngrënë shfaqet nëpërmjet urisë. Dhe uria jep simptoma, që do thotë i jep shtysë të fortë që njeriu ta bëj tani, i kërkon gjëra tani. Kjo është në fakt thjesht, në formë pra që të jetë sa më e kapshme. Kjo është adoleshenca në origjinë. Një adoleshent ka energji të fortë, impulse të forta që e shtyn që gjërat i kërkoj tani, ti bëj tani. Po cilat gjëra? Ato që i përgjigjen instinkteve. Pa gjëra që i ngopin instiktet më saktë. Ato i kërkon tani këtu. E shtyn fort, ja kërkojnë, dhe kjo është pikërisht ajo fazë delikate që ka shumë nevojë për vëmendje. E para, e dyta ka shumë nevojë për moderim, që do thotë shkojnë pjekuri. E treta ka nevojë për kuptim. Edhe njerëzit që janë rreth atij dhe vetë ai adoleshenti duhet ta kuptojë. Nëse më lejon dhe pak, adoleshenca nuk duhet kuptuar si diçka negative. Ka një perceptim që adoleshenca është diçka negative në jetë. Jo, nuk është fare negative. Ajo është fazë e natyrshme e jetës njeriut. Është një fazë normale. Është cikël normal që çdo njeri duhet ta kalojë se s'bën. Sepse është një cikël jo vetëm i njeriu vetvete, por gjithçka që rrethon njeriu. Në natyrë ka fazë adoleshente, bimët kanë fazën e vet kritike adoleshente që ose bien ose ngrihen. Pra ose fillojnë të zhvillohen, ose aty nuk prodhon ajo bimë. Është ajo faza kritike që kërkon shumë kujdesje, dhe nga vetë bujku. Mirë, po dhe shoqëritë kanë fazë adoleshente, që kërkojnë vëmendje të veçantë, edhe mendimi ka fazë adoleshente, edhe popujt kanë fazë adoleshente. Është ajo faza kritike, në të cilën nëse nuk dihet moderohet, për shembull Shqipëria ka pas në vitet 90, fazën e vet adoleshentës. Në perceptimin tim, mund ta ke pas edhe herë tjera, po e marr si fakt, si një rast historik. Duhet dinte mirë të orientonte lëvizjet e veta, se doli nga një vend edhe nuk kuptoi se nga po shkonte.
Pa ishte një qasje e fortë, euforike, emocionale, që ne jemi të lirë dhe nuk e kuptuan dot se të jesh i lirë do thotë ka përgjegjësi për lirinë. Nuk arrin dot ta menaxhoj atë situatë. Dhe nëse do të ndalemi tek ajo çfarë shihet sot adoleshenca, pra si shihet sot një adoleshent. Unë ceka pak më parë, adoleshenca ka filluar të shikohet si një fenomen negativ dhe këto duke u parë adoleshenca si një gjë shkputës nga brezat. Pra, në përgjithësi adoleshentët janë parë nga brezat më të rritur, se këto janë një pjesë që u pranohet gabimi, është adoleshent, është një fazë e urryshme, është një fazë e vështirë, është e pamenaxhueshme, e pakuptueshme. Është vetëm ja thirrje që them, ajo është fazë normale e jetës, kërkon thjesht orientim. Kërkon kuptim thellë, kërkon orientimin e duhur. Edhe në fundit njeriu arrin të bëjë atë që quhet ndryshe menaxhimi i kësaj faze. Është një fazë delikate. Pse? Sepse adoleshenca në paktën vendin tonë, po i qasëm shoqërisë në perceptimin tim, ka kaluar një tranzicion ku po përpiqet të marrë modele, jo që vijnë nga një traditë shëndosh e vendit, po përpiqet të thith modele të cilat janë iluzionare, nuk janë modele konkrete. Rrjetet sociale, adoleshencës shqiptare dhe jo vetëm dhe botërore, i kanë mundësuar që kohën dhe vendin ta shkrijnë. Pra, ai realisht është në Shqipëri, por nëpërmjet rrjeteve sociale duket sikur jeton në Angli për shembull. Ai mund të jetë duke ecur rrugës, por nëpërmjet rrjeteve sociale atij duket sikur është me 40 veta në rrugë, apo është me një grup të madh, sepse ai ka grupin e Facebookut që janë një grup i caktuar, rrymash, sporti ose muzike ose ku e di unë. Fillon dhe hiperbolizon situatën e vet ai. Për shembull, kur është shkëputur nga realiteti. Shkëputet totalisht, ja mundëson imagjinata. Se rrjetet sociale të ngopin imagjinatën. Dhe normalisht adoleshenti duke pas qasjen emocionale dhe duke në aktualitet mos pas mundësinë për të realizuar emocionet, i realizon nëpërmjet imagjinatës. Dhe ç'bën? Imagjinatën ta mundson rrjeti social, ta ngopësh. Dhe e ke gjithë kohën aty. Pse? Sa i ngop imagjinatën që i mungon aktualitet. Aktualiteti ka sfida. Aktualiteti ka, domethënë, ato uljet e ngritjet e veta. Aktualiteti don punë, don përpjekje, don lodhje, që të ngjitesh dhe ti të arrish drejt pjekurisë. Meqense nuk i përgjigjem dot aktualitetit, dhe i kthejmë imagjinatës. Dhe që t'i kthejmë imagjinatës, si ma ngop imagjinatën, dikur ngopin nëpërmjet ëndrave. Imagjinonte njeriu me tru. Nëpërmjet mendjes shkonte, domethënë siç i themi ndryshe ai, por lundronte në imagjinatën e vet. Tashmë nuk ka më imagjinat nga vetë njeriu, po ja ngopin rrjetet sociale. Pra, realizon atë pjesë të mungueshme, shkon dhe e kërkon atje në rrjetet sociale dhe quhet imagjinata sociale sot ndryshe, si një lloj komponenti i fuqishëm që realizon imagjinatën kolektive. Edhe që i bën njerëzit ndoshta ndjehen dhe të rëndësishëm në atë që ka bën jetën e tyre. Jo vetëm të rëndësishëm, por ka një detaj shumë interesant. Ç'ndodh? Për shembull, pse ndiqet një model i caktuar të një lojtari të flokëve për shembull? Nëse del një model i caktuar, do ta gjesh se shumica adoleshentë kapet, merret si model. Sepse ai nëpërmjet formës së jashtme plotson imagjinatën e vet. Për shembull, po marrim filan lojtar. Duke ditur që mua më ngop një lloj fame, një lloj më plotson atë që më mungon më saktë, sepse faza e adoleshencës ka tiparin dominant është dukja. Atë e mundon shumë fakti si të duket. Por dukja është tipar dominant për çdo njeri, domethënë se qenie domethënë të jesh. Për të qenë. Është tipari dominant. Si të jesh është çështje, pastaj kërkon mend, kërkon struktura, kërkon ide se si të jesh në formën e duhur. Duke mos e pasur shumë të zhvilluar aspektin intelektual ose të intelektit, ati dominon emocioni dhe do të duket tani këtu. Po si dukesh tani këtu, do të kapesh me atë që është i dukshëm. Dhe ti dashje pa dashje, do kopjosh një model flokësh, një formë xhinsje, një formë vathi, një formë tatuazhi, ku e di unë pse sa e ka bërë ai. Po pse? Se dhe unë duat më duket vetja si ai, se më plotson imagjinatën. Unë pse bëj këtë model flokën, fundit nëse do të pyesish pse?
po sepse ngjaj atij. Po çfarë do thotë që ngjan atij? Do thotë që unë kam një mangësi shumë të thellë që kam nevojë të persifikohem me një që është lart. Ose një që minimumi të heq vëmendjen. Pse për shkakun përgjithësi në fazën e adoleshencës fillohet duhani si pirja e duhanit. Kjo të bën të ndihesh të heq vëmendjen. Po. Të heq vëmendjen, ky pi duhan. Fillon të heq vëmendjen e njerëzve. Tash më shritur. Pse për shkakun kam pas për shemb më ka bërë vaki që dëgjoj ndaj një kështu rrugës që kalon. Për shemb ka ngret muzikën në fund. Edhe xhamat mbyll. Them ka dy alternativë, ose nuk dëgjon, ose është krahu tjetër. Ai dëgjon në momentin që e dëgjon ti që ai po dëgjon muzikë. Se është ideja që të arrije ke ti që ky po e dëgjon. Pra të tërheq vëmendjen. Është faza e tërheqjes vëmendjes, është fazë emocionale, do të tërheq vëmendjen tënde që unë po e bëj këtë gjë. Pse për shembull kujdeseni? Është gjitha në dukje. Është forma, sepse është çështje e rritjes. Është çështje e ngopjes asaj tani këtu, se unë duhet të tërheq vëmendjen. Edhe mundohem të zgjedh lloj formash ndryshme që të tërheq vëmendjen. Një ndër format është kjo lloj, pra, mora një aspekt adoleshencës në vendin tonë, nëpërmjet rrjetit social, ngop vëmendjen. Pra, tjetër duket, tjetër është, tjetër ka qef bëhet. Jeton, për shembull, me imagjinat në Londër, me në fakt shtëpinë e ka këtu. Edhe jeton këtu. Jeton me imagjinat si filan lojtar, me në fakt ikën nga sfidat aktuale të cilat i ka këtu. Dhe kjo çfarë i bën një adoleshenti? I bën shputje nga aktualiteti dhe krijim pavarësie, por krijimi i pavarësisë jo në formën e duhur. Krijimi i pavarësisë të paorientuar. Sa faza e adoleshencës predispozohet nga një gjë që thonë studiuesit pak të Maslow në këtë pikë, thotë, kërkon pavarësi, shkputje nga njerëzit që më të mëdhenj se ai. Sepse kërkon atë që të tregoj kush është ai, do të tregoj veten. Pra, dhe kjo kërkon shumë modernim. Duke, po. Dhe në momentin që shumë gjëra bëhen thjesht për të dukur, pra që është ajo faza e dukjes, kemi moment që nga adoleshenca duhet kalojmë drejt pjekurisë, dhe ky ndoshta është momenti më delikat. Sa i rëndësishëm është ky moment dhe çfarë rëndësie duhet i tregohet këtij momentit adoleshentit në këtë fazë? Në fakt kjo është për mua dhe thelbi i temës time, i këtij emisioni që duhet zbres. Si bëhet ky lloj kalimi? Njeriu ndoshta është nga vetmet qenie që është i përballur në një lloj kombinimi që kërkon domosdoshmëri maturim. Për shembull, kur njeriu e kalon sipas studimeve moshën adoleshencës, diku ke 18 vjeç, ai arrin të shkojë në matur. Dhe fjala maturant do thotë i matur, se prandaj quhet maturant. Po çdo thotë i matur. Njeriu ka i kombinim të çuditshëm se ka instiktin si forcë primare, ajo është gjëja e parë me të cilën lind nëpërmjet instiktit, është gjëja e parë që lind. E dyta, instikti shfaqet nëpërmjet emocioneve. Ka një komponent tjetër që ka logjikën. Që ajo fillon dhe zhvillohet më vonë. Njeriu deri në fazën e adoleshencës më të fortë ka anën instiktive, që thot shfaqjet emocionale. Me kalimin, drejt kalimit fazës adoleshencës, njeriu të fillon dhe i zhvillohet, ose më saktë i kërkohet të zhvillohet intelekti. Dhe i matur do të thot një njeri që arrin nëpërmjet intelektit të kontrollojë instiktet, ose më thjesht ti menaxhoj ato. I bën ka Emel Xhauzi ka i fjalë shumë bukur, ose një koncept shumë të madh. Thot, Islami si fe nuk ka ardhur për t'i shtypur, për t'i ndrydhur, se kjo është shumë e rrezikshme, ndrydhja e ndjenjave. E gjërave me të cilën Zoti e ka lind atë, e ka prodhuar si qenie. Për shembull, instiktin për të ushqyer, instiktin për të shumuar, instiktin për të dukur, instiktin për siguri, instiktet bazë të jetës. Nuk ka ardhur për t'ia shtyp thot këto, për t'i mçef këto. Po ka ardhur për t'i treguar si t'i menaxhoje nëpërmjet mendjes. Dhe prandaj Kurani thot vjen me fjalën e parë lexo dhe nuk vjen me fjalën e parë më ndjej. Nuk vjen Kurani më ndjej. Nuk thot Kurani për shembull fjalën e parë adhuroje Zotin. Jo, edhe pse në perceptimin tonë duket shumë e rëndësishëm.
ose jep zekatin, nuk vjen Kurani kështu. Vjen lexo se kjo është faza e parë të cilën ti do arrish në pjekuri. Pra faza e mendimit. Do të arrish të kuptosh ç'ndodh me ty. Si arrihet pjekuria? Pjekuria arrihet kur një njeri fillon dhe kupton s'pari që janë këto emocione. Kërkon për to. Për një adoleshent, se s'bën do të hyjë kërkoj ç'është ky emocion. Ç'është emocioni për të bërë këtë gjë? Pse e kam këtë lloj ndjenje? Tarik Ramadani, ke reforma rrejësore, ka një libër reforma rrejësore, hedh këtë koncept. Thot, unë do ta pyesja çdo njeri, thot, kur të më thotë që dua diçka, do ta pyes vetëm thjesht pse e do. A mund të më japësh një argument pse duhet? Nëse ai arrin të përgjigjet kësaj pyetje, unë thotë e shtia atë që të gjitha dëshirat sepse i don gjërat, të më artikulohen nëpërmjet arsyes. Dhe kur më artikulon nëpërmjet arsyes, thot, dhe në këtë rast nëse ka me vete parimet fetare, atëherë thot ky do ta kuptoj që shumë gjëra nëse si duhen fare. Po ndoshta ne shumë gjëra thot i blejmë ose i marrim ose i duam nga që si kalojmë ke pseja. Pse na duhet? Pse duhet ta blejmë? Pse na intereson kjo? Për shembull, nuk mund të shmangim faktin që një njeri gjatë fazës vet drejt pjekurisë ka 3 komponentë të rëndësishëm që ndikojnë shumë ka ai. Janë njerëzit që e rrethojnë, dhe ato ndikojnë lejnë gjurmë tek njeriu, janë informacione që merr, janë dhe vende që lëviz. Këto janë 3 komponentë që ndikojnë shumë tek njeriu. Nëse njerëzit që e rrethojnë janë njerëz që s'ja kanë mësuar, veçanërisht të përmarr prindrit, nuk kanë arritur që t'ja moderojnë ati emocione dhe t'ja shpjegojnë çfarë është ky lloj emocioni. Dhe informacioni që merr i riu, por dhe prindi ose shoqëria përreth, nuk është informacion që është në dobi të kësaj përgjigje dhe në dobi të kalimit të kësaj faze delikate, dhe nëse vendet në të cilat lëvizën dhe shëtitën është prezent shumicën e kohës, nuk i përgjigjet kësaj maturie, do arrim një fazë që quhet adoleshencë vonuar. Pra edhe pse mund shkoj se 5, 30, 40, ai akoma vazhdon me këtë qasjen emocionale. Vazhdon me mos kuptimin sepse i bën gjërat. Pra kjo ka të bëjë me arsyeën pse domos. Maturimi arrihet vetëm në këtë fazë. Duhet në këtë moment të bësh pyetjen pse. Tarik Ramadani thotë mund njeriu mund bëj pyetjen pse ose kërkon që janë këto ndjenja. Pra unë kam një lloj euforie që nuk heshti dot. Nuk mund ta mbaj veten. Kam një lloj euforie që po të kërkohet diçka e du tani, më vonë mos më jep fare. Nuk e du. Për shembull, në përgjithësi adoleshentët e kanë. Kërkojnë për shembull diçka e duan tani. Nuk presin ato që të thuash ti pritja 5 minuta. Thotë pse të pres 5 minuta, e du tani. Të kërkoj diçka tani. Në momentin kur fillon dhe i arsyeton, pse unë i du gjërat tani, kështu me ngulm. Se ky është maturimi. Pra, Nabulsi thot, Muhammed Ratib Nabulsi thot, të gjithë gjallësat thot i kërkojnë gjërat tani këtu. Vetëm njeriu thot i ka të moderuara këto tani këtu. Për shembull, kur është e uritur një gjallës tjetër, thot ajo gjën e parë që bën të kafshon. Nuk ka rëndësi se kush jeti. Njeriu jo. Njeriu e moderon ushqimin. E shikon është i ngordhur se për ne vjen sheriati. Dhe e mëson si. Është ngordhësira apo jo? Nuk i takon njeriut. Ajo nuk është gjë që i përket qenjes njerëzore, është e nalt. Është ushqimi i duhur apo jo? Është i dëmshëm apo jo? Të den apo nuk den, pra të merr mend as të merr mend. Është ushqim që dëmton fizikun apo nuk dëmton? Është i lejuar apo është i ndaluar? Mënyra si e serviren, mënyra se si e shërben, gjitha këto tregojnë arritjen e civilizimit. Ose më saktë shkallën e lartë të moderimit njeriut. Nëse i minut më lejon, në përgjithësi e kemi përdorur termin civilizim, me që se si koncept dhe kam dëshirë ta zbres. E kemi përdorur civilizim në objekte. Për shembull, unë shikoj sa e civilizuar filan shtet. Janë shumë civilizuar. Pse si kanë pallate të mëdha? Po, pallate. Po pallate nuk civilizohet. Mos ka bërë vaki kur objekti civilizohet. Civilizohet njeriu. Dhe këtu në këtë mes Friedrich Nietzsche thotë fjalë interesant. Tek Zarathustra e thotë atje. Thotë fjalë të madhe. Thotë i civilizuar është ai individ që arrin nëpërmjet intelektit të menaxhojë, të maturojë instinktet e veta. Pa, përdorimi i arsyes. Arsyes. Arrin nëpërmjet arsyes. Ai thotë që i menaxhon instinktet, thotë ky është realisht i civilizuar. Pra ky është i matur. Pra maturia arrihet kështu. Kjo është rruga në cilën njeriu arrin ke maturia.
duke përdorur arsyen e shëndosh. Dhe në këtë mes, Zoti s'e ka lënë njeriu të humbur. I ka sjell Kur'anin famlar, i ka sjellë profetat brez mas brezi, çdo populli, çdo shoqërie. Tek ne ka dërguar profetin Muhammed si të fundit, ja ka dërguar njerëzimit me Kur'anin famlar, si manual përdorimi teorik dhe profetin si një model praktik se si njeriu të arrijë maturim. Se si njeriu të maturohet. Ke profeti Alesami shkon një njeri i parregulluar. Mënyra se si kisha ardhur, domethënë i shtur. I thotë, "A nuk patë një kryer", thotë, "krihesh, dhe një vend thotë ku rregulloje veten." Detaj, për ta maturu. E maturon njeriu. Ka për njerëzve shkon profeti Alesami në një vend edhe i shikon që hanë një lloj hardhuce të madhe. I thotë urdhër, thotë, "Jo, unë ani nga avion, thotë, nuk e haj kët." Thotë, "Dërguari i Zotit, është ndaluar?" "Jo", thotë. "Thjesht ani nga avion, jo." Tregon mënyrën se si i kthen përgjigje. Tregoi histori shumë bukur kohën e profetit Alesam. Vjen një person u urdhon një bustak rush. Profeti Alesam e merr dhe kishte zakon që në përgjithësi e ndante me njerëzit. Këtë rast e han gjithin vet. Personi që e adhuron, çuditet, kënaqet, fluturon nga gëzimi. Shqyr i pëlqeu profetit Zotit i gjë. Mas i iku personi, profeti Alesam i thonë sahabët, "O dërguar i Zotit, nuk na dhënë asgjë. Ti në përgjithësi na jep." Thotë, ishte i hidhur, si ishte i pjek mirë. Dhe kisha frikë se po ta hani ju, do tregoni shenja fytyrë dhe do mërzite ai sa e me kishte pru me gjithë qef. Prandaj zgjodha ta konsumoj gjithë vetë. E ka moderuar dhe mënyrën se si t'i qasesh botës. Pra shit ç'bën moderimi. Ky është që njeriu të arrijë në shkallën e kontrollit gjërave. Arrin të moderon situatën. Pra arritja e kësaj lloj faze. Dhe kjo është që kërkohet. Pa një adoleshent mos njihet fare në problem dhe në siklet se pse I kam të lloj emocione, thjesht kërkoj që janë. Dhe të arrihet t'i kuptoj, t'i kontrolloj dhe të arrihet t'i menaxhoj. Dhe një rritur tashmë një prind mos ta veje përballë akuzës sepse ai ka këtë lloj euforie, sepse është gjendje fizike. Nuk mund ta kontrolloj, po ta mësoj si ta kontrolloj. Kjo është e rëndësishme, po. Do ta sugjeroja çdo prind. Do të ishte qase e gabuar nëse e vën në tabelën e qitjes një të ri, sepse ka shpërthim emocional. Bën këtë lloj euforie në veprim. Por do ta këshilloja, do t'ja sugjeroja që ai ta orientonte se si t'i kontrollonte këto emocione. Si thot Gazali, thot në shkollë njeriu mëson të hesht, se kur vjen, thot, vjen flet vet. Nuk është se I mëson kush në shkollë të flas, thot njeriu. Njeriu në shkollë mëson të hesht. Sa I vjen vet që flet. Shkolla e mëson si të hesht, pra. Arrin t'ja moderoj të folurën. Që do të thot, prindrit në këtë mes kanë një rol shumë jashtëzakonisht shumë thelbësor. Do të flasim dhe për rolin e prindërve, megjithatë do duhet të kemi një pauzë, do të kthehemi përsëri në pjesën e dytë. Ndërkohë do kemi një pauzë, do të kthehemi në pjesën e dytë për të vazhduar bisedën. Qëndroni me ne. Ndërmi që jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit, jemi duke folur për adoleshencën, kalimin nga faza e adoleshencës në atë të pjekurisë. Hoxha shpjegoi në pjesën e parë se si është menaxhimi emocioneve tek adoleshenti. Këto janë gjëra normale që ndodhin të paktën në këtë fazë dhe më pas u shikua se si kalohet nga adoleshenca tek faza e pjekurisë. Ishin tek familja, pra ndikimi që ka familja tek adoleshenti dhe ju u përpoq që të jepni disa këshilla, megjithatë do të ndalem më gjerësisht këtu se çfarë ndikimi ka shoqëria, në fakt shkolla, familja, pra ambienti ku ai jeton në formimin e këtij individi. Bismillahirrahmanirrahim, emrin e Zotit mëshiruesit mëshirbërësit. Vetë profeti alayhiselam edhe vetë Islami I ka tërheq vëmendjet veçantë kësaj strukture ose kësaj qelize, e cila arrin të edukojë dhe të prodhojë individ të shëndosh për sa I përkasin shoqërisë. Profeti alayhiselam një hadith sakt thot ku enfusekum wa ahlikum nara. Ruani thot veten tuaj dhe familjen tuaj nga xhehenemi. Shumë e thjesht lind pyetja si t'i ruajmë në fundit unë kam përgjegjësi për veten para Zotit, dhe pse profeti alayhiselam
më ngjiten mua si person individual, si përgjegjës familjar, që të kem kujdes të ruaj dhe të mbroj familjen time nga zjarri i xhenemit. Dhe të ruash familjen nga zjarri i xhenemit do të thotë që ti t'i edukosh. Edhe prandaj një hadith tjetër nga Enes ibn Malik, të cilin e ka transmetuar Enes ibn Malik nga profeti Islam, nga Ibrahim ibn Adhemi, thotë: kush ka 3 vajzë dhe edukon siç duhet me Islam, thotë i kam garantuar xhenetin. Thotë nëse dukëm i Zotit, po 2, edhe ai që ka 2. Po ai thotë që ka 1, edhe ai që ka 1. Çfarë do të them me këtë? Do të them me këtë që prindrit në vetvete kanë një rol esencial në formimin dhe në zhvillimin e fëmijës, që nga momenti i lindjes deri në momentin e adoleshencës dhe kalimit të kësaj faze delikate. Në përgjithësi që nga lindja dhe në para adoleshencë, fëmia prindërin e ka model konkret. Pra që do thot me fjalë thjeshta. Nëse një prind për shembull ka duhanin dorë edhe i thot fëmijës vet që mos e pi, s'është i dëmshëm, kjo fjalë nuk vlen asgjë për fëmin. Sepse është kundër asaj që ai shef. Është në përplasje të plot. Pra nuk mund t'i thush fëmijës që mos e pi dhe t'i heqë dorë, sepse është në përplasje, ai kopjon nga ana vizive. Pse? Se anën e artikulimit ai nuk e kupton. Nuk ka zhvillimin e lartë që të kuptojë se pse s'duhet ta pi. Pra modeli është ai që shoh. Deri në fazën para adoleshencës. Është modeli ai që shef. Pra ku është delikatesa këtu? Delikatesa është këtu mënyra si sillesh. Mënyra si flet, mënyra si komunikon, mënyra si bashkëvepron, mënyra si brenda familjes, mënyra si artikulon gjëra, si e respekton njerëzit, të gjitha këto fëmia këtu fillon kopjimin viziv. Pse jo intelektual? Se kopjimin intelektual fillon nga faza adoleshencës e më vonë. Pa intelektin fillon kupton se pse. Se të kuptosh do të thotë thjesht din barazimin e ngjarjes. Din fundin e veprimit, pra, kjo është të kuptosh. Të kuptosh do thot një njeri i cili nëpërmjet mendjes e din fundin e veprimit dhe kontrollon fillimin e atij. Para adoleshencës, në përgjithësi dhe në fazën e adoleshencës, njeriu nuk e kupton fundin. Thjesht di fillimin, por nuk e din se ç'mund të shkojë në fund. Dhe kjo është delikatesa. Tani në këtë fazë roli i rëndësishëm është që mos të ketë përplasje mes asaj që thuhet dhe asaj që bëhet. Dhe ajo që bëhet jetë korrekte. Korrekt, themi konform rregullave fetare. Konform asaj që ka kërkuar Zoti. Mos gënjesh, se nëse gënjem në sy të fëmisë, përpiqesh ta mashtrosh atë. Pra, ti thush do ta blej këtë dhe s'ja blen. Ti thush do ta jap këtë dhe s'ja jep. Ti po ja mëson shumë mirë gënjeshtën. Po ti vetë po ja mëson, ose ndryshe mos i jep premtim. Është shumë delikate. E dyta, nëse do t'i mësosh të falet, në pikë parë do të falesh vetë. Ai të shoh si falesh. Nëse do ta mësosh fëmijën si të falet, ti duhet falesh, nuk vlen ti thush hajde falu. Ti fillon vetë. Ai të shef, ai të kopjon. Nëse do t'i mësosh diçka, përmende vetë, ai fillon ta kopjon të thonë në asaj. Nëse do ta mësosh si ta bëj një punë, e bëje vetë ti sa ai fillon edhe të kopjon. Kjo është ana e parë e rëndësishme. E dyta, pra ai që kopjon në fillim fëmia ose ai që ndodhet në para-adoleshencë është prindi vet, apo jo? Është prindi vet. Sepse objekti i sigurisë je ti. Pra objekti ku fëmia mpret forcën, mbështetjen, çdo gjë e ka nga nëna dhe nga babai. Nëna për nga mbështetja fizike, sepse merr qumshin prej saj, baba nga mbështetja e forcës, sa atë shikon, objekt force. Më të madhen, më të fortin atë shikon. Dhe nëse këto dy janë model konkret sipas normave, ai nga ana vizive i ka marrë shembujt. Tashmë ngelet ana ideologjike. Nëse kalon në fazën e adoleshencës, këtu vlen orientimi. Përveç parës, këtu fillon orientimi, pra bashkëbisedimi. Këtu fillon ajo që quhet shokbërja. Në çfarë kuptim shokbërja? Jo shokbërja duke ra në nivelin e shoqërisë të rëndomt. Se prindi është prind, ai duhet ta kuptojë që prindi është prind. Dhe shoku është shok. Po shokbërja në kuptimin e bashkëbisedimit. Arritja nëpërmjet komunikuarit të shpjeguarit ti fëmisë pse është kjo gjë e dëmshme. Për shembull, nëse i thu fëmisë që krijimi një kanal i komunikimit tashmë mes prindit dhe fëmijës. Dhe logjik. Po. Dhe që ai ta kuptojë. Jo ti ngelin gjërat e pakuptimta tek ai. Jo të thënë se kështu është rregull dhe kështu duhet bërë. Kështu duhet.
Nëse I thu kështu duhet, ai nuk e bën sepse nuk e dim se duhet kështu. Pse e thash edhe një herë përpara. Ka tendencën që të krijojë pavarësi nga ti. Faza adoleshencë, faza e pavarësisë. Pra ne fëmijët për shkak adoleshent rrin dhon vetëm. Duan të rrin vetëm. Duan të ikin vetëm. Se është faza e pavarësisë. Do të shkputet nga prindërit. Me po ç'a është diçka e rëndësishme këtu, që duhet pa me shumë kujdes. Të shpjeguarit sipas nivelit që ai kupton. Pra të shpjeguarit pse duhet bërë kjo dhe pse nuk duhet kjo tjetra. Pse është më mirë kjo dhe pse është e dëmshme kjo tjetra. Ti je motori sugjerues. Ti pra je këshilltari në këtë mes. Dhe kjo kërkon durim, kërkon maturi, kërkon gjesh vendin e duhur, kohën e duhur, mënyrën e duhur për t'ia thënë. Duke pas parasysh qasjen emocionale që ka fëmia. Ose adoleshenti këtë fazë. Duke pas shumë parasysh këtë fazë. Shkolla, ç'bën shkolla? Çfarë rrin atje? Nëse fëmia shkon, duhet të ketë një lloj komunikimi. Prind, mësues, fëmijë. Në përgjithësi ç'bëjmë ne? A kemi dorëzuar juve dhe ju I dini se ose ju e keni për detyrë, përdorim nga kështu si term, zhargon përditshëm që ju t'i edukoni. Nuk mundet të edukohet fëmia kështu. Nëse nuk ka një trinom të suksesshëm mes prindërit, mësuesit dhe fëmijës, që të kuptohet rrjedha e zhvillimit të këtij. Që prindit të arrije ta lexojë, të jetë një hap para të lexojë fenomenin e fëmijës vet, të lexojë përgjigjen. Pra, përgjigjen e fëmijës arrin ta lexojë një hap para. E kupton shumë mirë nga mënyra si artikulon, mënyra se si flet, mënyra e gjesteve, që ku do të shkojë ky. Pra, arrin e njeh mirë. Kthehemi ke prindet se më intereson dhe gjë. Ai që I duhet prindës parë është të edukohet vetë që t'i kuptojë ato. I lind për detyrë që të kuptojë vetë një herë dhe të arrijë të studiojë, të analizojë vetë se ç'është kjo fazë. Dhe si mund ta ndihmoj fëmin timon që dalë nga kjo fazë. Faza e kritikës, faza e vendosjes fëmijës përballë përgjegjësisë. Faza e kritikës për çdo gjë njësoj e bën atë të luhatet nga besueshmëria tek ti se ti më vërtet kërkon nga ai që të bëjë një gjë të mirë. Për shembull, nuk mund të kritikohet fëmia sikur thënë një gotë, sikur thot një fjalë jo të duhur. Janë dy gjëra të ndryshme. Kritikat për çdo gjë duhen në fazën e vet. Thyera e gotës mund të jetë një gabim. Është një gabim të cilin nëse do ta zgjidhesh, merret ta mbledhë vetë, se herën tjetër sa thyesh se thot kush e mbledh. Zgjidhet shumë thjesht. E theu, hajde mbledhim bashk. Me kusht. Duhet ta mbledhim se s'bën bashk. Herën tjetër se nuk e bën ai, se thot kush e mbledh. Gabimet më të mëdha kanë dënime më të mëdha. Ose si quhet ndryshe, ose nëpërmjet shpërblimit ose nëpërmjet dënimit. Nëse e bën këtë, shpërblej me këtë. Nëse e bën këtë gabim, nuk do marrësh këtë gjë. Pse? Është faza që ti do të po e edukon instiktin dhe instinkti edukohet nëpërmjet kushtëzimit. Që do thotë, nëpërmjet kushtëzimit ta jap ose s'ta jap këtë gjë. Ka një sinjal në pas diçka që ndodh, po. Sepse logjikisht akoma nuk ka arrit të kuptoj definimin e pse duhet mos jo. Kur fillon të rritet, që shkon afër maturimit, fillon dhe shpjegoja gjërat me detaje. Në fakt duket sikur shpërblimi është shpërblimi I një pune që merr në fund, domethënë ndjenja e shpërblimit është ajo që më motivon të vazhdoj të bëj. Motivon që kjo që nga gjë e mirë. Po. Duar tërkitje. Diçka, I blen një gjë, e nxjerr shëtitje, sepse ti këtu I jep atij të kuptojë që kjo është gjë që ma pëlqejën. Dhe ai do të bie në sy, mos e harro. Ajo që është interesante, ai do të bie në sy. Po ndoshta s'ka gjetë formën, o për mirë o për keq, varet çfarë forme tani zgjedh. Dhe varet se si ti edukon ai që të bie në sy. Tani ç'ndodhen? Në këtë lloj faze, sa fillon të vjen rreth maturimit, fillon shpjegimi. Është dëmshëm duhani për kaq milion arsye. Është dëmshëm fillon gjë për kaq arsye, po kujdes mos bie fjala kundërshtim me veprën. Sa atëherë nuk ka zën asgjë fjala kur bie me veprën kundërshtim. Nuk zën. Kurr. Ndoshta as mjeku nuk e dëgjon kur thot mos piduan nuk mund ndodh ajo, dhe ai vetë përdoren, sepse ti ndoshta një rritur në kuptimin një rritur ka tjetër qasje. Por sa adoleshent është shumë e vështirë që të besoje nëse ti bën diçka tjetër dhe I thut diçka tjetër. Atëherë sa të beson asgjë më. Sepse të shikon klohatur se veten e vet. Apo të shikon klohatur, nuk ka siguri këtij, sa ai kërkon sigurinë. Kërkon një njerëz që është I pjekur, që fillon dhe nëse mund ta përdorim thojza, të merr model.
Pra ka modelin e parë ka babën e vet. Model për mirë, pra ai fillon realisht e edukon atë. Kështu, ky është rol shumë i rëndësishëm që duhet luajë prindi. Dhe për mua këto janë disa nga shumë gjëra të cilat mund të thonë edhe njerëz tjerë, por për mua në këtë hapësirë që mi bën, janë disa nga sugjerimi që do të jepja që të kuptojmë hadithin e profetit, ruani familjen tuaj dhe veten tuaj nga zjarri i xhenemit. Dhe nëse do të ndalemi tek disa dilema të cilat kanë adoleshentët në këtë periudhë, ndoshta emocionet e forta me të cilët përballen adoleshentët japin atyre të kenë disa dilema, kush jam unë të vërtet, çfarë bëj unë ndoshta në këtë botë, përse jam në këtë shoqëri, pra si mund të dal duke menaxhuar këto lloj idesh që mua më vinë në kokë, sepse kjo është një fazë shumë delikate, ju e thatë, shprehet edhe arsyet pse me të cilat janë këto dilema që shoqërojnë adoleshentin në këtë fazë jetës së tij. Normalisht në transformimin e epokave, dilemat ndryshojnë jo vetëm në kohë ndryshme, po ndryshojnë edhe në shoqëri të ndryshme. Një shoqëri e caktuar ka përplasje tjera me çka një shoqëri tjetër. Dhe në leximin tim them që në dilemat më të mëdha që ka adoleshenti shqiptar është mungesa e orientimit. Pra nuk ka një vizion të qartë, të orientuar, ku ai mund të kërkojë, mund të hulumtojë dhe mund të shikojë se ç'bëhet në këtë botë. Që do thotë, më kuptimin si. Nuk ka një model të qartë nga të gjitha instantat, gjitha kush duhet ndihmojë njeriu si qenie, që atij të jepet pa një lloj modeli që ta ndihmojë atë që dal nga kjo fazë. Dhe nuk ka një politikë të veçantë. Po flas vetëm për këtë kategori, se ka nevojë edhe kategoritë e tjera, po për vetëm për këtë kategori caktuar. Që të shikohet çfarë është e dobishme dhe çfarë është e duhur për të promovuar këtë rit. E shikoj personalisht, jo të duhur, që një njeri që ndoshta për gjithë kohën promovon diçka negative, shkojë dhe të reklamohet në shkolla, të reklamojë universitete, shkojë dhe të tregohet si model në universitet. Sepse ai përkon një përplasje të fortë mes asaj që ti don t'i japësh triut në universitet nëpërmjet dijes arsimit dhe mes asaj që i promovon ti si figurë më suksesshme. Dhe nëse do të shikosh ti kush promovohet si figura më suksesshme, hapi mediat nëse do të shikosh. Kush janë figurat që promovohen si të arrira, sa i kërkon të marë, ai kërkon të shikoj, pra dilema atij është si të bëhem unë. Adoleshentët dhe fëmijët bëjnë pyetjet esenciale të jetës. Pse, ku, çfarë, si, i bëjnë shumë. Pse është kjo kështu, si është kjo kështu, ç'është kjo kështu, pse ka ardhur kjo gjë, e kanë s'është në natyrë. Se natyra bazë është kurioziteti. Njeriu që është kurioze. Dhe promovimi që i bëhet disa figurave e shtyn adoleshentin që të përplaset një dilemë të fortë. Mes asaj që shpesh herë i promovohet si e ndershme, e moralshme, e duhur, dhe mes asaj që i promovohet si sukses. Ky ndershmi, ky moral dhe ky duhur i thot, në leximin tim, s'është i suksesshëm. Se mos më promovohet si sukses, nuk më del si suksesshëm. Unë nuk kam parë në televizion, të paktën atë që kam parë unë, që dal një punëtor që ka 40 vjet që punon, me një rrogë minimale, dhe të promovohet një televizion, bravo, ke 40 vjet që punon, s'ke qenë dorë nga puna. Ta respektojmë. Ka dalë në pension, ka 40 vjet, ka dhënë një shërbim, mekanik, hidraulik, ku e diun, mësues, ose një mësues për shembull. Dole në pension një mësues kaq vjeç, promovojmë si figurë. Është një karrierë jashtëzakonshme. Si arritet i zot një 45 vjet në shërbim komunitetit? A promovohet? Unë s'kam pa, mund të ketë. Unë s'kam pa. Promovohet një që dje ishte fukara, sot u bë milioner, dhe mënyra se si nuk e di kërkush, po thjesht u bë. Promovohet dikush që mund të promovojë antivlera në vetvete, pra në të gjitha aktivitetet në vetë mund të prodhojë antivlera dhe promovon antivlera dhe t'ia paraqet si suksesshëm. Pra, dhe krahun tjetër kërkon ndershme. Një krizë identitare. Tranzicion i fuqishëm. Po. Është dilemë fort për triun.
dhe për adoleshentin është shumë e fortë. Se tjetër gjë i kërkon truri, logjika, bisedat e përditshme, dhe tjetër gjë i promovojmë. I themi ti je i ndershëm, po i promovojmë pa ndershmin. I themi ti je njeri me mendje, i qetë, i urt, i arsyeshëm dhe i promovojmë pa arsyeshmin. Pra, në momentin që ai shikon se kjo nuk është rruga që çon tek suksesi. Shikon përplasjen. Se bota ku jetojmë, kërkon rezultatin, nuk i intereson fare rruga si ke ardhur. Të kërkon, je këtu apo si je? Po si erdhe s'ka rëndësi. Zoti neve na mëson. Rruga dhe ku erdhe të dyja janë shumë të rëndësishme. Pra qëllimi dhe mjeti janë shumë të rëndësishëm. Dhe mjeti si shkohet, duhet jeti mirë, edhe qëllimi duhet jeti mirë. Nuk vlen qëllimi mirë me mjetin e keq. Është gjë e papranueshme. Ti ati i promovon vetëm si ka ardhur, jo me mënyrën se si. Edhe promovon atë si figurë shumë suksesshme. E provon si një model për këtë brez. Pse e promovon si model? Sepse ai përgjigjet atij. Sa i thret ndjenjave, i thret emocioneve të atij. Pra i përgjigjet anë emocionale. Pra kjo është dilema, një ndër dilemat më esenciale. Është një ndër dilemat më esenciale që vuan rinia shqiptare. Tjetër gjë i kërkohet, tjetër gjë i promovohet. Nuk i promovohet ai që duhet merret si model, i vin modelet e cilat kanë përplasje të fortë me atë çka vetë mendja thret. I promovohet që arrihet pa punë, i promovohet që po sulodhe dhe mund të kapish në gjë, i promovohet që po nejte me të fortën dhe mund të bëhesh dhe ti mund të kapish dhe ti dyjon. Dhe nuk i promovohet që puna është baza e jetës. Nuk i promovohet që djersa është gjëja më e ndershme e njeriut. Nuk i promovohet që njeriu jeton se ka nder. Nuk i promovohet që njeriu vlen si njeri vetëm sepse ka etik. Pra ti promovohet, ti jepet ky lloj orientimi. Dhe prandaj e kanë këtë lloj tradicioni. Këtë lloj përplasje, sidomos brezash. Sepse i duket ofendim, nëse më ta them thojza, që babai vet ka 40 vjet që punon me rrugë minimale 220.000 lekë. Dhe nuk është jaftë. Si sa rritet ti o puni dhe? Si subone ti? Mu më duket humje kohë. Ç'është kjo? Më duket humje kohë thot merrem me këtë punë. Kërkon majat. Sa i promovohet. Dhe i promovohet se vetëm kështu arrihet dhe ky është sukses. Dhe vetëm kështu mund t'ia dalësh. Dhe nuk i promovohet krahu tjetër. Që shiko, kështu i dilet në fakt. Dhe kjo është e ndershme, kjo është e duhur, kjo na bën njerëz në fundit. Pa nuk është se na bën duke humb sensin e të qenurit njeri. Albert Camus ka një fjalë interesante, thotë njeriu ndoshta thotë është vetëm e qenie që e ka bezdit bota ai që është. Është e çuditshme, thotë, ndodhin raste në shoqëri që njeriu e ka bezdit bota ai që është. Unë më thash ç'është njeriu? E njeri që është i moderuar, pra që i kontrollon gjërat, i mat, i moderon. Shpesh herë refuzojnë njerëzit i moderojnë. Zgjedhin rrugën tjetër. Hoxhë, unë i falenderoj që ishte me mua në këtë minuta dhe atë përgjigjen tuaja rreth kësaj teme që mendoj shumë e rëndësishme në ditën e sotme. Shumë faleminderit dhe juve. Nderuar miq, ky është emisioni ynë për ditën e sotme, duke falendëruar që më ndoqët në këtë emision. Le të takim herën tjetër me një tjetër temë për diskutuar. Deri atëherë, uroj të kaloni sa më bukur.